Në konviktin Safet Spahija, këto vit shkollor janë regjistruar vetëm 6 vajza. Kjo ka bërë që bashkia Shkodër të zhvendosë nxënësat në konviktin e shkollës Prenke Jakova, ndërsa jetimet që banojnë në këtë konvikt të kalojnë tek konvikti Safet Spahija. Por këta të fundit nuk pranojnë që zhvendosen, pasi sipas tyre në konviktin Safet Spahija nuk ka asnjë kusht jetese. Problemi është këtu që bashkia shkollës do të bëjë zënësimin nga këtu, nga Safet Spahija. I cili nga tha drejtori i socialeve, Filipin tha se atje ka kushte, ka drejta, ka ujnë, ka dushë dhe gjitha, nga shkume me njëhe mbram, vetë i gjashë që ishim të gjashetima, shkume, atje s'kishe as ujnë, as dushë, as të mandari, as i loj, fjallë të tia ishim kërë kërë në zero. Për saj për këtë, unë i këtë këtë sirje, shtetit, që mos të nëzërë për i thunë se njëja shumë shumë mirë këtu, jo me në të gjua, se atje ashtë kafsh ta nuk jeton. Na atje ikëm nuk pamë asë gjanë drejtë. E para duhet me kenë ujë e drejta, pasoja janë tjera tjera. Ju për i thirje, shtetit, ju lutëm shumë në vendin e jeni, sidomos jetimave. Në këtë shkollë muzikës, ne nuk jemi qef me dalë. Përndaj, ata për në qemë e zori të Safet Spahija. Atu s'kishtë asë arestona, asë drejta, asë ujë, asë i gjë. Për shemë në nëzje kotë kur s'kina qef me shku. Bashkia Shkodër ka përgjegjësinë që gjejë një vend strehimi për këta jetime, por konvikti Safet Spahija nuk mund të quhet zgjedhja e duhur, pasi në këtë konvikt ka edhe 10 vajza me aftësi ndryshe, të cilat janë edhe jetime. Të jetuarit bashkë me djemt do të ishte një tjetër rrezik për skandale, ashtu sikurse fatkeqësisht në Shkodër ka patur disa raste.